Gja është të lënduar dhe 190.000 denar me dëm material është bilanci nga dy aksidente që ka ndodhur natën e kaluar në Tetovë si pasoj e shpejtësisë së par pështachme në rrug njofton policia Tetovës. Në aksidentin e pari, cili ka ndodhur në rrugën rajonale Tetovë Pirok në afërsit e fshatit Palqisht, ja lënduar 4 persona. Si pasoj e mos pështatje së shpejtësisë me kushtet në rrug, 28 vjeqari nga Tetova me veturën e tipit golf me regjistrim të Tetovës, ka humbur kontrolin, ka dal nga rruga me qas ka goditur një shtyll të betonit. Nga kjo aksident, vozici dhe tre bashkustarët kanë marë lëndimet trupore, me qas me njëher janë dërguar në spitalin klinik të Tetovës dhe pas marje sëndimës mjekësore, tre të lënduar janë lëshuar për kurim shtëpjak, ndërsa për shkak të lëndimeve të rënda, njëri është mbajtur për kurim të më të tjeshëm. Policia ka kryer jetim në vendin e njarjes dhe ka zbardhur të gjitha detajet rreth këti aksidenti, ku dëmi material është logaritur rreth 130.000 denarë. Aksidenti i dytë ka ndodhur ndodhu rethorës 3.30 pas mes në rrugën Lubo Bozhinovski pish në Tetov. 23 vjeqari nga Tetova ka humbur kontrolin me veturën e ti Fiat Punto dhe më pas ka goditur murin e një shtëpije. Nga kjo aksident, vozici ka kaluar me lëndime të leta, ndërsa rënd është lënduar bashkustarja 23 vjeqare, ku pas dënjë sëndimës mjekësore në spitalin klinik të Tetovës është dërguar në klinikat e shkupit. Policia ka kryer jetim në vendin e njarjes, ku ka konstatuar se shkaki aksidentit ka qenë mos përshtatja e shpecis me kushtin në rrug, ndërsa dëmi material është logaritur 60.000 denar. Nga policia të tovës bëjnë të ditur se edhe krahas aktiviteteve të shumë të kontroluese dhe dënimeve me para të atyre që shkelin regulat vazhdon trendi aksidenteve me lëndime të personave dhe dëme të mëdha materiale e sidomos gjatë weekendit.